Dienë të tofë është registruar prishje e rëndit dhe qetësisë publike në rrugën Blagoje Toska, ku kanë marrë pjesë të tovari GF 29 vjeçar dhe 31 vjeçari GK nga Shkupi, të cilët kanë patur një zënk mes veti. Në ndërkohë, një pjesëtar i policisë që nuk ka qenë në detyrë, IA 46 vjeçar nga Tetova, ka ndërhyrë që situata të mos eskalojë me rrahje. Në këtë rast, GF i ka rënë nga dora thika dhe atëherë MM 25 vjeçar ka marrë thikën dhe policit i ka rënë dy herë, kur një person tjetër që ka qenë afër e ka goditur me pllakë begatoni, kurse më pas dy sulmuesit janë larguar. Polici i lënduar IA është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës dhe është mbajtur për kurim të mëtejshëm. Kurse GF është marrë në bisedë informative dhe më pas është lëshuar. Në koordinim me prokurorin publik janë marrë masa për zbardhjen e plotë rastit dhe kush kanë qenë të tjerët janë involvuar në rrahje. Dje rreth orës 14 në rrugën Jëna Anë të Tetovës regjistruar aksidenti i radhës ku kanë marrë pjesë veture tipit Mercedes me targa të Tetovës, e drejtuar nga 53 vjeçari EA dhe këmsorja BS 81 vjeçare nga Tetova. E njëjta pas aksidentit me lëndime trupore është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës dhe pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Në ndërkohë, policia njofton edhe për një aksident kur vetura e tipit Opel Astra me targa të Tetovës që ka drejtuar 28 vjeçari DV nga Grupçini. Dje në mëngjes në rrugën Shkup-Tetov ka humbur kontrollin dhe ka dalur nga rruga duke u rrokullisur. Vozici dhe bashkulletari AB 21 vjeçar nga i njëjti fshat kanë marrë lëndime dhe janë dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës së parë janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Policia punon në zbardhjen e detajeve të këtij aksidenti.